الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليه وعليهم أجمعين اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا ووفقنا إلى ما تحبه وترضى لنا يا رب العالمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع قريب مجيب الدعوات فاستجب دعاءنا يا رب العالمين واغفر لنا يا أرحم الراحمين واسترنا يا ستار بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل ويقول الله تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنعان قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين تداشر لزر بسنتار Hamdi dhe faliminderimi i takon madhris Allahut Dhul Gjelal. Salatet dhe selamet qofshin për shpirtin e Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallamin. Lutjet dhe duat tona të Allahu Dhul Gjelal janë që madhria e ti të në ban afë dhe makfiret. Madhria Rabbul Aleminit të na jape dashurin me zveti, të shloje bereqet mbi neve dhe mbi ummetin e Muhammed Mustafas, dhasht Allahu Dhul Gjelal që të na bashkoje për një qëllim, të na bashkoje për një Kur'an, të na bashkoje për një sunnet të Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallamit, dhe ashtë Allahu të arruje ummetin e Muhammed Mustafas, të arruje nga telashat e kësaj dunjaje, nga zulumi i gjithë atyreve të cilët bëjnë zulum, të në arruje dhe të mbroje këtë ummet të Muhammed Mustafas nga devijimet e loj lojshme, ja Rabbel Alemin. Të dashur vëllezër besimtarë, jemi në spjegim e si për drejtësien mes njerëzve, drejtësien e Allahut ndaj njerëzve, drejtësien e të parëve të muslimanëve ndaj atinëve të cilët pra i kanë si popull, mirë po jemi në pikën e parë ku javën e kaluam e spjeguam Fe idha hakemtum bejnë nësi, en të hkumu bil adl, nëse gjikoni thamë, ka thanë Zotin mes njerëzve, të gjikoni drejtë.
dhe në javën e kalume i përmenda di çështje, për të cilët çështje di pika, shumë pika përmenda, po për di pika pa disa edhe reagimet e faqe edhe dikush e kish marrë guximin për atë që kam thanën, se hakin e vladëve, hakin do të mi avdhon motrave, e kanë marrë disa guximin me thanën, o hoq po ban fitnë për çamjen familje. Merë me men, shfar trullaki, shfar kastraveci, shfar njeri hupt, o hoq po ban për çamje, nuk po ban hoqa për çamje, nëse është për çamje për ti, ka bon Zotin Kur'an, ka bon Allahu në Kur'an i Kerim atëherë. O hoq, po në ndanë me motrat, pse po daj me motrat, o qiqanë, se ti me qenë në zatëm, në shtinë, është ke kushke, me qenë saglanë, ki e guximin edhe del për para dhe debaton edhe thupse, shto, nuk shkruan edhe me mshe dorën, nuk gjunë gurje edhe me mshe dorën, muslimani e ka drejt, nuk e ka me msheftë. Subhanallah, pse javë ha hakin motrave dhe zdo me javë dhanën ashtë që tërpunë, ama ajo e cila Zoti e ka caktun Kur'an, unë e sunë e mshehi. Nështë atë dikush e mshef ose ti e mshef, ama unë e se mshefi, unë e them se ditën e kiametit kam e dhënë përgjigje para Allahut dhul gjelalle. Vlaznive ju paska met hatri se hoxha përna i dhënon me motrët. Se motrës që ja jetë fitrët, hoxha kana kondër me adhon fitrët, po, jam kondër. Dhe asë një herë se kam përkraket, kam thonë jepja mësi që ja jep shakin, po, ama pa ja adhon hisën, mësi jep fitra asaj. Edhe qëndroj në këtë deri ditën e kiametit, deri sa të kemë frimë, deri sa të jenë gjallë, qëndroj, sepse qëndroj mas një ajetit kuranor, qëndroj mas Kuranit dhe mas sunetit të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi o sellemit, dhe pika qëtër e haqjit që kam thanën se a i cili ka borgjë më shkoje, po zëtëm qashto ashtë o vla, a e ka borgjë, a e ka borgjë haqjin, një i cili janë deri në fit me borgjë, merë ati borgjë, merë këti borgjë, qotja lakë më shëftë asë haqjilluk, kur qese fotën në Facebook, a i haqjilluka, ti ti ka 10.000, 45.000, ka 42.000, nuk i këthen borgjët shkon haqjilluk, subhanallah. Borgjilit i ka në artë e dera, a i sadaka do të bati mirë, për gjami jep sadaka. Dil qëll jep derën atinve që të ka në artë e dera. Kjo është ai realiteti. Kjo është islami, kjo është feja Allahut e drejt, që Zoti ka dhënë emër, jashtë aksaj, kusht thoje, vetëm ta ka marru qefin, jashtë aksaj, kusht thoje, vetëm ta linë kryen me akëll, e drejta kjo, jashtë aksaj, s'ka drejt, jo që unë e pëthem, po pëthat Allahu, e ka thanën Muhammad Mustafaja, sallallahu ta'ala aleyhi o sellemi, borgjin e lanë, nuk ju jetë njërzve borç, mere me men ulemat kanë thanën, nëse i ke borç dikuj, dhe do me shku në haqë, shkon merë leje të borçlija. Na unët kanë borç dhja, po ti kanë të smjero borç, me malë me t'i la kapak kapak, unë du me shku në haqë, shka thu? A i thot shko, se t'afatin e kemi për një vjet të gjimës, ama nëse a i thot, vëllaj afatit i borçin do shmakti, jo me shku në haqë, atërë ndalu, më shko jepja ati. Kjo është e vërteta, dhe kjo është ajo e për të cilën po spjegojmë, fe idha hakemtum bejnë nësi në të hkumu bil adël. Nëse gjikonin mes njerëzve, të gjikoni drejtë, të gjikoni me drejtësi, të gjikoni me ate që ka bon emër Rabbul Alemini, me ate të cilën ka bon emër Allahu Dhul Gjelal, sepse ka thanën Muhammed Mustafaja, sallallahu aleyhi o sellemi, e dhulmu dhulumat, jo me lkijame, pa drejtësia, zulumi,
Haki i tjerëve është terë ditën e gjikimit. Është mjerim ditën e gjikimit. Gjithkush thamë do të lipe hak për dikuj. Do të lipe hak nëzonsi për mësusit. Do t'i thoje s'na ke mësu mirë. Do t'i thoje në kohën e orës që e kishmi orën me mbajtën të i pishe kafen zirën e profesorve, zirën e mësuzve, nuk vishë me majtë orën, na ke hi nër hak. Hoxha ta lebët e veta që si ka mësu si dohët, kanë me i lipa hak. Se i kalan rrini mësoni ka bo më abet. Nuk i ka mësu si dohët, vetëm kanë bo hak me kanë kalu që ashto, as kuronin sa glam jo. Edhe ai ka me dhanë për gjithësi dhe gjithkush ka me dhanën për gjithësi për lëshimët e veta që i ka ba në këtë dunja për atë që Zoti thot fe idha hakemtum bejnë nësi anë të hkumu bil adel nëse vjen koha që ju të gjikoni gjikoni me drejtësi gjikoni me korrektësi gjikoni me sinceritet. Tash ndëgjojmë lajme e lajme, loj loj lajme, a që këto asë një herë se kemi përkra vrasjen, asë një herë sulmët terrorizmit se kemi përkra, asë të asaj ane, asë kësaj ane, mirë po me dalën, me kalën, qira, këtë se kemi banë a kur, kur se kemi banë, sidomos me dalën, me kalën, qira për dikenë, të cilët alame mirat humbur gjenazët janë pe 20 kusur viteve ala nuk ju djetë vorrin kë e kanë sot qonë tritë tonë me disë Prishtinës ose me disë shkupit kalin qira nuk e përkrajnë vrasin asë njëherë jo mirë pa nuk e përkrajnë zulumin asë njëherë se kemi përkra gjithmonë kemi qenën kundër atinve që kanë bon zulum ti populli këtin vetrojeve dhe këti kombi, dhe këti vatani që i kanë bo pa drejtësi, këti kësaj feje, këtin dhe muslimanve që i kanë bo pa drejtësi, asë njerë se kemi përkra, gjithmonë kemi thanën, kam i avsjelën Zoti. A shës i avsjelën Zoti, subhanallah, sa pa drejtësi kanë bo, sa dvrame, sa masakra kanë bo, sa dhunime kanë bo, e tash, ndodhë diçka dhe një një vratë, ne do të qemi të përmbajtëm, nëse përkrajmë atë, mirë po, asë nuk kalmi qira për atë. Se neve si popull në kanë hakë shumë ata. Pse s'po dalin bëdis Beogradit me kalë qira për sa mi janë të humbur shqiptarë musliman. Një qirë nuk e kalli asë një api atinve. Asë një are, asë se kalli nëse bojnë, ama na e bojnë. Na tri tonë e bojnë, se si edukujmë mirë. Se ata e harrojnë shpejt triton, ne për i harrojmë shpejt zulumët dhe masakrët dhe padrejtësi që i kanë bërë. Për i harrojmë që 17 ushtarë sërbë e kanë dhunu një musliman, një bëshnjake, 17. Apo zoni asaj, 90 dishën, 3-shën, 94-tën, në të ko, në që të në që këtë ko, u ka një, largë u ka një. Të thanën ajo, 17 ushtarë, një nga një të e dhunu, ka thanën ajo, bëshnjakja muslimanka. A ka musliman këtë dunja? Ku janë muslimanët? Muslimanët, mas 22 vjetëve, kalin qira. Allah i narujt, ja Rabbë. Zotin shalar i njën tonë u zonë, ja Rabbë. Erun prej devijimeve, ja Rab. Erun prej harameve, ja Rab. Erun prej zullumeve, ja Rab. Ja Rab, trive dhe neve, pleqve dhe muhe dhe tije dhe kejtve, inshallah Zotin a i mundëson të qilmi sënë, ja Rab. Qomi prej gjumi, ja Rab, dëlalimin. Ja Rab, të jemi drejt me vetë vetën, të jemi drejt me familje tonë, të jemi drejt me gjematin tonë, të jemi drejt me kojshit tonë, të jemi të drejt me ate që Zoti ka thanën në Kur'ani Kerim. Fe idha hakemtum bejnën nësi en të hkumu bil adl, nëse ju vjen koha me gjiku, mes njerëzve, banu të drejt, kalzoj e drejtësien, edhe nëse ban fjalë për parin e ju, nëse ashtë i shtërëndë,
thuj që ashtë i shtrem, jo politikë, mos i banë. Mos i banë politikë se jemi lovë me këta politika. Jemi lovë të i banë politika ti, politikë ti. Bani politika ti, hoxha, bani politikë gjematit, gjematit bani politikë hoxhës, ma shpinë e shami. Unë e isha juve, ju më shani muhe, ja, njerë edhe për gjithmonë në ftirë. Njerë edhe për gjithmonë në këshilë, drejt për drejt. Janë lovë ma, janë lovë familjet e ushtarëve. Janë lovë ma familjet e dëshmorëve me lule, që 25 vjetë lule. Ajo familje do të ruhët. Ata familje dojnë roga. Ata familje do, ata fmi do të shkollohën që i kalon dëshmori. Atë nënë dhe atë babë që e kalonën do të një pension. Atë gruje që e kalonën, së është martua jo gruje, ajo një pension të përjetëshëm do të takete. Mjaftë më me lullë, se janë lodhë më, nuk përha lullë kërkush më. Zotë i shala këtë unë me të runë dhe mbro një arëbë. Pra këtë të drejtë mes njerëzve, këtë të drejtë mes masës, Allahu na i kansu. Shka thotë Zotin Kur'an, e dilu, nëse ju vjen koha që ju të jeni gjikus, e dilu, huwa aqrabu littaqwa, është ma afër, nëse jeni të drejt, është ma afër sinqeritetit, është ma afër frikës Allahut dhulgjaj, nëse jeni të drejt, e nëse s'jeni, kini me dhanën përgjësi të madhrije e Rabbul Aleminin, kini me dhanën përgjigje të Rabbul Aleminin, kjo është aja për të cilën Zoti ka thanën në Kur'ani Kerim. Dhe pika qëtër e cila vjen e drejta, drejtësia e udhëheqësve, drejtësia e atinve të cilët janë udhëheqës të popujve, udhëheqës të umetit të Muhammed Mustafas, udhëheqës të familjarve, udhëheqës të një familje, udhëheqës i një shoqërie, udhëheqës i një fshati, udhëheqës i një lagjën qytet, i qytetit, udhëheqës i këtë shtetit, dhe në fund udhëheqës i këtë muslimanve. Shka kërkohet nga këta? Nga këta kërkohet drejtësia, nga këta kërkohet sinceriteti, nga këta kërkohet friga e Allahut dhulgjelal. Kush kishte frigë o vlezër? Nga Allahu dhulgjelal. Me nisën kreetar prej fillimi, cili ishte kreetari muslimanve i pari? Muhammed Mustafaja, ishte pejgamberi Allahut dhe ishte kreetar shteti, i shtetit islam, tha, kur vjedhi një gruje dhe nisën ndërmetësimet, nisën jo ati deputeti me atë fjalë thjesht me bo, jo ati ministri, jo ati, jo këti, me qute Resulullah ndërmetësim me i thanën që mos ja pret dorën, asaj që ka vjedhën, se shteti islam ati që vjedhë ja pret dorën, ati të pari që bëhet shkak që mileti me vedhën, pse? A i pari cili e vështirëson jetën, a i pari cili i ban shtrejtimët, a i pari që se ka gajle për masën, që bëhet shkak me vjedhë mileti, ati do të me apre edhe durët edhe kont, më kon se ndoshta do të kete një shtetë saglam. Pse? Aj po a shkak. Mirë po, në konë Muhammad Mustafas e qunë dërmetësim Resulullah që mësë mi apre dorën kësaj gruje, se gruje be ashtë bre ka vedhën së bënë, a disi e kemi në subombe qameti, shka pas ka vedhën, për i pas ka vedhën në shembol 10.000 euro, 20.000 euro në bankë, pa në bëho është besa të ma shumë për vedhën, e s'ka thanë Muhammad Mustafaja kështo. Resulullah s'ka thanë, kush për vedhën? Falla për vedhën tonë, po ha behorë se ma që donë të mitën të vedhën në të vedhën e këta tonë. Po në të vedhën po mileti po hekë, në të vedhën po rininja po hikin. Sa e tri ka sot, qëka në përfshatët tona, sa shë rini, në përlagjët tona hëtë, sa ka tri. Shumice e trive po hikin, po dalin, që po dalin? Po dalin nga jeta e vështirë, po dalin nga fukaralëki, pa dalin për një jetë më të mirë, pse dikush është sebeb që ata me dalen, e këto do të me ndalni dhe ta analizojmë.
Thanë, ja Resulullah, mësë mja prej mirë kishe bo. Shka tha? Shka tha Resulullah Ulhesi? I pari musliman nga, shka tha? Tha vallahi, pasha ate, që është shpirti jem në dorën ati, lo sërëkat, Fatima, bintu Muhammed, le kata atu jedeha, pasha zotin, që shka tha Resulullah, rishtat dikush, dikush u dar, u deshti me ndërmetsu të Muhammed Mustafaja. Mësë mi apre me e falën, që këtë herë pja falëmi. Tha pasha zotin që është një, kështon tha Resulullah, pasha zotin që është një, me pas vjedhën edhe Fatinia, e bia Muhammedit edhe asaja kishën prej kraj. Merë me mendë shfar kretari, merë me mendë shfar udheci, me pas vjedhën Fatinia, bia Resulullah të dha asaja kishën prej kraj. Mësë u lodhëmi ma shumë, merë me mendë. Unë dalën ata u tërheqen, e thënë s'ka më abet më këto. Omeri radiallahu ta'ala anhu, kjo është drejtësi. Omeri radiallahu ta'ala anhu, të netën, të hesën në rrugë të Medinës, po vinë devët. Devët në akshom për para e din, këtë njerëzit e din. Devët ma për para edhe gjantë, kër i shlojshin a për malë, në akshom në saba i shlojshin, interesant dhe vetë vëjshin. Gjatë vëjshin vetë, ishtë dojshin saba, dilshin në malë, në këshon dhe të këveshin. Sot borët nuk din më këthin në këshon. Si dalën saba, ajë do të me kërku me lipën dve në shpej. Se harron edhe shpijen edhe, për para gjatë, dilshin edhe u këveshin. Subhanallah, po këthejn, pishe pas i vdo meri, të dopta, dë deve po këthejn dopta. Nuk janë frinë fush, s'kanë hangrën malë sa dohët. Po vinë, po këthejt, kujt janë po vetë, pe thojnë filanit, Allah i ndimoftë. Kujt janë, kur po vend një grupe devëve. Shka me pa ata devët, frime sa ta lipsh, trasha sa ta lipsh, edhe mish bolë. Tha, e këta të kujt kanë në këta këto. Këto të kujt janë, tha, këta devë, këtu dalokën pej devëve qera. I thanë, ja, Amir el Mu'minin, nere me mendë, Azreti Omeri si ka njohë devët e gjallit vetë. Tha të kujtë janë këto, tha janë gjallit tanë. Të Abdullahit shembul janë, gjallit tanë ja Omer. Ja Emir el Mu'minin, tha gjallit tanë janë po, tha merë janë i konfiskon janë. Merë janë i konfiskon janë i malin, dhe i la i mshoj vull, a dhe tjo meri, ne, unë e përjap emër me ja konfisku këtë pasonien. Ja, ja Emir el Mu'minin, o a dhe tjo merë, e pse përja konfiskon? Në këshon gjalli kërë murë vesh, erë të baba, të kretari, tha, pse tha e ke konfisku, tha se i pash, këtë devët të dopta, devët e tua më trasha, pa të shka ka lidhe, tha, ka, tha lidhe, ka, sheshar u dhehesi, kia u dhehesi, e nëse ka kështo, hes të para mileti, tha, jo, tha, o, biri jem, jo, nuk bëhat kështo, tha, pse o, bab, shka ka, tha, o, e vladi jem, tha, unë e di, tha, se, devët e tua, i kanë lonë me hangër, kanë thonën, letë hajën në arën time, të gruni jem, të oborë jem, letë hajë, se të kujtë janë, janë gjallit kretarit, letë hajë, e për qatë kanë lonë, janë trashtë atuot, këtë devët qera dëtë të janë të Medinës, për qatë po t'i konfiskoj, se kanë hangër në përha arat huja, kanë hangër me rishvet, kanë hangër, me njofësi kanë hangër, për qatë po t'i konfiskoj, ja Emir el Mu'minin, hajde sot këshiri, hajde këshiri kretarë sot, hajde këshiri u dhecët sot si janë, konfiskonja, mledhja një këtë pasunien se nuk i takon ati, dhe ja konfiskoj këtë devët o meri gjallit të vetë, edhe të gjallivet drejtësi, edhe të vladivet drejtësi, Subhanallah, Allah inshallah na i mundsov që ja rëb të mërim nja, që qështon ja rëb në hijën e atit jemi ja rëb belalimin. Në këtë dunja dhe në hijën tonë dhe në dunja ja rëb belalimin. Për hirë dhe ndërë të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallemi. Pra Omeri i drejt, pengameri i drejt, i drejt me umetin e vetë, Omeri i drejt me atë popullin e vetë që e u dheqte edhe derisa edhe të gjalli i vetë për derisa ndëgjon zonin e kajtëmës
të fëmijëve të jetimave. Dhe kur i vet ata, i o thot, atin me kushan të kajt, po thot, po i thojnë, do fëmijën të kajtën. Po e kujtan kjo shpi, nuk e din ja emir el mu'minin. Thot, hajdi me mu, shkon të dera e asaj shpije, fëmijë të kajtën, kur shkon derën e asaj shpije, i mshon derës, ja qel derën gruja. I thot, Hazret Omeri, ka qeni rëp, i thot asaj gruje, ashtë dimej nalë të fëmija, që sa jam të hesën mazdarë këtu shëtit, halët i musliman dhe me këshirën, nuk nalën të fëmi të kajta, asë i nana, asë një nala, tha, nuk e ka njofë, tha hajtë të këshirë punën të anë të i, tha se këta fëmi se janë të kajtën, tha se unë në spodim e i këshirën, nuk janë të kajtë se spodim e i bon tërbije, po janë të kajtën pi unësies, janë të kajtë se s'kanë shka me hangër, janë të kajtë se nuk po flinë të undë, po dojnë me hangër, kërë e kanë babën, tha, atë të Omeri, rëdi Allah të alanë, kretar shtetit, e kërë kanë babën, e këto vim tash, kërë e kanë babën ata dimishës që kanë vdekën, ku ka shkua, aj, për shka ka dhonë shpirtaj, për lule, jo, për shka për një herë, ditën e dëshmorëve mi shku të vorët, jo, e, për na vjenë, pa na merë malin eve, ministrët tonë të shofë mi rënë, sa janë dhe shqiptarë musliman, pa shka ja, janë shqiptarë, janë musliman, po, këtë musliman janë, pa na merë malin e herë komplet me kretarët e partive, me ministrë e deputet të këtë partive, pa asë një përjashtim, të shofë mi na për gjamiat, dikun ditën e gjuma, thojnë, kemi me shku me falen, të mëra lëkmani, sot, në këtë gjuma, në këtërën gjuma, që atë muhabet, zatëm me diken, në qëtërën gjuma, vallaj, sot që këtë gjuma ke i meshku me komplet ministrët, pa ju të kësaj gjamije jeni bre, pa kësaj feje bre jeni bre, me deputete, me ministra, pa zbonë me qamet një herë se vini me një gjamije, një gjuma, në qëtërën, a jo vetëm në përvorë me lule, se në përvorë e dim se ku shkon me lule. Zotin shala gjithve në arru njarot, unë e di se t'i kujë si vjenë mirë, po vëllaj se kanë gajle, e drejta është e drejta dhe ndaj meje dhe ndaj teje, gjithë t'i kemi përkra dënjere, mirë po dënjere dhe kemi gabu, dënjere dhe kemi mendu se është e mirë, ama jo, ama bol, në gjithmon jo, e keqë është e keqë. Tha, atë të Omeri, e këtë ka babën, i tha ajo, tha ja, o të filan që po fletë, tha ki baba i këtinë dhe fëmive, ka vdekën luft. Këta janë jetima, luft ka vdekën. Këta janë jetima, s'ka kusht kujdesën për ate. Tha Zëtja Omeri, nisi me kajtën, mi dalën lëtët, tha prit, tha qatej. Ju tha atinëve ushtarëve që ishin nga me Zëtja Omeri, me kretarën e shtetit. Hajdi me mu, shkum të kaca e muslimanve, ka mil të magazini e murë një thas mil. Tha ngarkoma, tha jo, tha o kretar, tha, a ban kretari shtetit, tha thesin e milit në shpin, tha e ban, tha se mu komen vet zoti, jo juve, ngarkoma në shpin, jo, nuk nëm ti me ngarku, ne ngarkojmë, tha as njani ti juve se ngarkon, ngarkoma një mu, ja ngarkun thesin në shpin, kretar shtetin a për medine, me thes në shpin, edhe kese ka marrë t'i shka mi ushia t'a fmi, edhe shkoj të shpija asaj gruje, tha lërgohë të i rrihan është me fmi, nisi me zonë, me ullë brumin, me zonë brumin, brum me zonë, me gatu. Pi thojnë ata, o emir el mu'minin, atëherë diktoj gruja se janë shkretari i shtetit, atër jo meri, tha nalu, tha se na e bojmë, tha nuk e bani ju, unë e bajnë, se unë e kam hak ndaj këtinëve, unë e kam hak aj baba që e ka dhonë shmirtin, ka vdekë për këtë fe, unë do të kujdesna për këtë, gabimi jem ashtë që i kam lanë të fmi me kajtën mazdargë, gabimi jem ashtë që i kam lanë me umërzitën mazdargë, gabimi jem ashtë që baba jatinëve ka shku, nuk ka kusht kujdesnë për atë, unë e javëzon bukën, javëzon bukën, javëteki bukën, ju dhe me hangër fmive, i nëjnë gjonë, edhe tash dull, dhe jacaktoj rogën asaj grujës. Dhe caktoj kusht kujdesën për atë, ki ishte kretari u dheci i cili a shembul për këtë onnet të Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi vasallemit. Ash një shembul i mirë në Ramazan e kalzova une, o vlezër, drejtësia mes njerëzve,
se edhe zani po thirr. Në Ramazan e përmenda une kur ka qenë tunetën Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, po është rendi. Drejtësia mes pasanikëve dhe fukarave, tunetën në xhami Resulullah me një pasanik, ai pasanik i xhibën e mirë, xhibën e bardhë, xhibën e re, tunetën në xhami e ka xhanu xhibën. Mirë po, vjen një fukara, një i varfër, vjen në xhami të Resulullah me vetën, Resulullah për diçka, jep selam Resulullah të dhe do të ullë të avese diçka, mirë pa i pasaniki e mledhi gjibën, kaputin e vetë e mledhi, a i di, a i kipa do, subhanallah, kur shes i ullët do një që nuk i duket shumë i mirë, sa është së kur aj, a i veç e kështë shtramte dhe i ven gërdidi me këti largohet, si ven mirë se, kushu, o gjo, shti më së më barazon mu me arë, a i dhe unë që shtonë nga të mu, o gjo ti më thirë, më ka e kishe nga të, së më po vrejbe hoqve ka ti shodë, do që po selën nga fërteje, pa në selën të kështë do një fukara, do shta mundët me qenë maj mirë se te dhe one bre, i fukaraja, maj pasër se te dhe one bre, mëse në nëshmo kërkan, anje do që zvinë në gjami, e hoqë kështu ardhën une, ama kush po vjenë në gjami kër pisho, pa marë gërdi o hoqë, se te maj mirije, pasha zotin jo, a i fundit, në safin e fundit që falët në gjami, që i ben sesh dhe Allah, a maj mirë një qinë herës e ti që zven kur dhe si ben sesh dhe Allah, dhullë gjelal. Në të kete gabime, në të kete dhe gjunaje, ama aj që i ben sesh dhe Zotit, ashtë maj mirë se ti, ku me ditë sa të mira me bon që si ben sesh dhe Allah, dhullë gjelal. O gjo, unë e kështu ardha ma, sidomos në safin e parë që janë do, o gjo. Në letë o hoqë. Unë e di se karë, pi këjtëve karë. Si të mishë, pite unë edhe këjtë, bajmina, kemi gjunaja, kemi gabime më jopë, dhe ratë e dhaj e mledhë dhe gjibën. Resulullah sallallahu alaihi wasallam e pa fukaranë se si erdhë mirë, unë gushtu gjunaj, i tha Resulullah, kështoni tha, tha autute se pëta merë pasunina, zënginju, u mbledh, tha joja, Resulullah. Tha autute, se pët nxet dhe i fukarallëkin ati për mera, tha joja, Resulullah, se pat ati qëlimin, tha joja, Resulullah, e pa që ga bëj zëngini, në gjlisin, në gjamin e Muhammed Musabaz, këso i tha Resulullah, tha joja, Resulullah, pëshish, ama, pëshirës a shpejt i bezemra, tha joja, Resulullah, gabova, e keshja jona, vazhdojmë nga bimin tonë, e keshja jonë, këjtë thujnë se i gabim, une që shtëpëmë, oho, se ki e mirë, ja, une kam thonë një herë, me disë edhe jam gabim nuk thej mas, e muri nuk thej mas, muri nuk thej mas, me njeri rap i shman, tha ja, Resulallah, gjimësën e pasunis, sa pasanikaj, merë në men, për që këtë gjuna, jo gjuna të madhë, ku me dishë farë gjunaj, për që këtë gjuna se pak unë grepë, tha ja, Resulallah, gjimësën e pasunis të ime, që e kam, ja japë këti fukaras, hedije, vetëm Zotit ma fale që këtë gjuna. Mere me men, dibanesa njënën ja japë me njëre, për dikur që kanë dërtesa, gjinsën e pasunis timi ja japë ti me njëre, vetëm të ma fale Zotit këtë gjuna që e vana se e nënshmova njërin. Tha Resulullah për fundë dhe bekri, se u krizani, tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, tha fukaras, tha o ti filan, a e ngove, po, tha, a e pranon gjimës në pasunis këti, tha, jo, ja, Resulallah, së mdohët. He, Allah, Allah, shorë fukaraje, tha, së mdohët, ja, Resulallah, tha, Resulallah e vetë, tha, pse? Tha, tut nëse manë gjithë gripin e këti. Tut nëse si të bëjnë pasuni, ja lidhë i nalët e dhe une, e tut në nuk mdohët, ja, Resulallah, i bëna 50 vetë në fukara lëkë, edhe për desë që qështon, se tuta se përbona së kërki, Zotin Shala tjithve në runjaro, Zotin Shala në mbro, në run ka zulumi zlumqarve, në band të drejt familjen, vetë vete dhe në gjami, lillel.